Këtë dini Allahot i ka dy parime bazë. Dy parime bazë i ka. Parimi i parë është ta bëj njerion sa më të mirë që është e mundur. Kjo është parimi islamit. Ti e shpetar, je i mirë me Zotin, me njerëz, me prend, me bashorte, me evlad, me vlaznilak, me trurin, me dekt, me nëndekt. Ti je i mirë. Ka nevoj që me pa unë edhe ti një besimtar, që hec mbi tok një Kur'an me dy kam. E dyta, parimet e islamit të kontribuojnë për kombin ton, për vendin ton, dhe për mbar globin. Ha? Parimet e islamit, pa tjetër duhet me kontribu për kombin ton, për vendin ton që pojetojmë, edhe për mbar globin. Bile, është një grad edhe më e lartë, cila është ajo, të bësh për njerëzin më shumë se sa që bën për vetë vetën tënde. Për këtë, një shembull praktik, pasi e fali Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam namazin, ju afru një njeri dhe i tha, jam udhëtar, jam musafir. Tha, ja Rasulullah, kam nevoj për konak dhe për ushqim. Po flasmi për një kohë kur kanë mungu këtë gjëra. U ngrit në këmbë dhe tha, kush po e pranon këtë udhëtar për me i bo konak dhe me e gostit me ushqim? Njëri tha, unë, ja Rasulullah, e morë të shtëpia dhe e ushqej i bëri konak. Të nesër më në tërë ditën shëtitën zbashku. Erdhën në mbromje, i tha shoqës, bashortës vetë, a kemi ushqim për darkë? Bashortja i tha, o burë jemi dashur, për fëmijët kemi. Për mu dhe për ty, shumë pak. Për mikun s'kem. S'mjafton. Bashorti i tha, e kundërta, për fëmijë ka mjaftushëm, për mu dhe për ty ka me mungu, a për mikun ka mjaftushëm. Tha, kur ta bish ushqimin, asoj lampës, kjo kujtut, kur përna i nol kici, ka njerë, kupe dhejzme, asoj lampës, tha, ulja fitilin. Që, na të ulmi me musafirin shenë respekti. Që mos në shenë, pëse s'po ulmi. Amon edhe ti mos me zgjatë dorën me marrë ushqim, pëse s'kem shka me ngronë. Të dashurit e me, unë gëpën fmit, unë gëpën miku. Fjetën, u zgju në mëngjes, shkun për ta falë sabah në namazin e sabat në gjami, unë gretë Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, dhe po e thirë filanin me emën, dhe po i thëtë, o vlajnë dërum, atë vepër që e ke vepru, ma ka zbrit Allahu Gjebrail Eminin me urgjensë, më të përgëzu tyje, se Allahu është i knoqër me veprimin tëndë, Allahu është duke dosh tyje, Allahu është duke u lavdru të me lojket dhe të shpirtat e njerëzve, me veprimin tëndë që e ke bërë. Ja, Rabë, o vlëzër të mirë, vlëzër dhe ju motra, bëni vepra që me ju lavdru Zoti, kur të lavdrën Zoti, priti edhe lavdatat e njerëzve, mos bën vepra për me të lavdru vetëm njerëzit, se njerëzit din mas pakohë me të harruën, pa i lumi Allah Dhul Gjelal nuk harrën, andaj luftoni për tri gjëra, lufta për imazhin familjar të ndin, ti jesh krenar cilës familje i përket. E dyta, lufta për imazhin kombëtar, ti jesh i lumtur krenar që i përket këti popli dhe këti nacionaliteti. E treta, ti jesh krenar dhe lufta për imazhin fetar për me mbrojtë.